Zotni, a kemi idenë, zotni? Po shkruajte ku i ke, mos na përmend fjalën ide, se me ide me i dal, jena aj. Më fal se nuk dita m'u shpreh. A din gja, ku mund drejtohem me firmos një licencë tregtie? Për vete ti? Po, po, për vete e kam. Ragip e paske emnin, e? Po. Se tregtia don nërshmëni, tregtia don atenti? Me të thanë të drejtën, poshtërsina s'kam ba kurrë. E kapsi kupsi s'kam ba kurrë. Po Kështu mirë. që i ndershëm jam. Ragip, ça po i bjen këtij popull, mo Ragip? Çfarë mallnash? Pa kështu mos si gjithë tjerët. Do ta filloj me çimçakeza dhe lavatriçe. Mulla torta edhe frigorifera. Do të bi gozhda edhe majetofona. Do të bi edhe farë kungullit. Edhe farë kungullit? Po. U që po u rrit ka standardi n'qytet mo Ragip. Nigjo, Ragip. Urdhno. E, 150.000 lek vogla se po ta kryun të punë ty. Ti nisu fillën bankë e paguj kuintancën. Kuintancën e kam pagu se unë jam i rregullt. Ah, të dhe shumë mirë. Më jep ata 50.000 lek, por ose s'kryet puna pa pare. Po, po që me të dhënë 50.000 lekët? Po t'ja dhe mu bo tregtar. Po tregtar du mu bo. Po tregtar me morra s'bohesh bër? Ja, a je shkodran? Po shkodran jam. Po ti e din notin më Po notin e di, unë e di, pa ja një firmë është, një firmë e shkreta. Po ti, sa sahati? A s'ke ora? Ja, nuk kam sahat. Urdhno. E gëzosh, ma rregullo këtë punë. Po ja, na psi ka parë, ma dhe na ta bërë rregullohen. Hajt, ishalla po më hec marë biznesi. Boni më heci marë biznesi, jo t'ju ngrim sharpa gjithëve. E, e boni. E boni? E gëzosh. Faleminderit. I dhish lezetin, sahati hajrit dy palëve, tha. Sahatin e mbajti ai, sahati mirë, tha, është kanë ka, E gëzosh, e gëzosh. Nigja, Urdhno. ke edhe i sahat kështu, edhe, edhe i vul tjetër i to. Edhe Hajtë të vul, bëj e? parë. Faleminderit shumë prej te. Këtu s'ka ka asnjëri? Ko e nisi quni? U, noqja! U, noqja! Po si e moj noqe? A je mira? Mirë të falemnderit? Edhe po më thu, quni, unë me licencë tregtie të n'xhep më. Oh, horë dhe rofta dhe tregtia që po bi ka me i ty, noqe. Je pa dash kamera mi ty, noqe. Jo, më në me i mos po bjen se po i bje pika gjë në për. E qa pate ti me noqen tënde? Unë deshta me firmos një licencë tregtie. A kej me vedi, po? Ke moj? Si ke më licencën më? Ha, po me noqe që që kam licencën. Hajde se ta ve unë noqe. Ke moj? Po ti numrin e protokollit më Ha. Hej, dreq, po ti sa shpejt pas ja fillu me harru moj noqe. Tregti moj noqe, Edhe i tregti. thu vedi tregtar? Po, ma, ma firmos noqe ta mos, ma firmos. Po shikja, a mundesh me firmos për A shpejt? mundem unë? Ha. Po munden këta moj noqe. Me i 5.000 leksh një të rregullohet gjithë qa. Mos mi përmend noqe atë se unë kam dalë krejt pa pare sot. Zot një pa pare? Po i firmoj noqe? Pa di si thot tregtia noqe. Qa thot moj noqe? A po merret lash? E di? Në rregull, në rregull. Unë pata me çu edhe te shefi, po ato nerva. Pse më është me Po nerva? tash nuk ka faj noqe. Pse? Po gojna vjen punë, mërliti. I ka premtu njeni Gjakovin me push, njështu si puna kësaj tamës. Po? Mirë pas ja ka pru maj noqe. Po, si të hajnë fjalën maj noqe. Ta hanë mërë se kanë për kur gjo. Noqe, a thu i bjen kjo maj noqe? Po si si bjen maj noqe kjo? Ha? Po si si bjen? Hajde e gëzo, E? e gëzo. Mos i bjen e madhe. Po ti hajtë e burë, ma. Po e të veshin një 78 gjupa në nte, një 2-3 shtata leshi. Po i bukuri. Po Qoja. se ka po në ëmër maj noqe i këtë, ma shnrit e shefin noqe. Ka të mos, Shike noqe, Urma. firma qypit e shti, e? Firma qypi jena. Hajde maj noqe, hajde, ku Ha. të shohim televizor. Ha. Vraponi tek firma qypi. Aman. Tregton mallra me shumicë me pakicë. Ja me pakicë noqe. Ajo, e? Vetëm me shumicë, jena firme Po forta. të prift zoti mor, po të ka lezet shpirti kësi bobash me u ba tregtar. Që noqe, të Faleminderit. prift mor. Një shat mirë. Noqe, Urma. mos na harra, e? Oh. Një të në kene në ditë. Shikjo, keme shku te zyrti. Po. Është një bjonde simpatike. Rob zotit, një sahat ban me qitë fjalën. Miru pafshim, noqe. Faleminderit. Noqe, rruga e parë është e juja. Tash ti mua din vetë, noqe, miru Faleminderit shumë pafshim. noqe. Ku po shkon më ti djalë? Të plas sytë e ballit a? Qa kujton ti se ruj deli dur këtu? Shtë ballin, hajt! Taman e rob zotit keka. E që tha noqja? Që kemi hek tha me ja zjarri fjale? E, Urdhno. unë deshta me firmos një licencë tregtie. Se mërë, po qa jeti? Tregtar. Ti tregtar? Po. Kjoft le. Ti noj tregtaruc, mund t'jesh? Po ti tregtia, po tregtia don në, don. Hajt, pa. Pa unë pa ime, lyhyta që kam me dalë për dalë, që kam me bërë tash. Hajt, urdhno. Tash Qa ti. do tash ti? Te ky shefi jot, Pa. me firmos një licencë tregtie. E, që qarë. Që ka? Po që po më dhimesh? A ka dek shefi Po jot? sa i po fakti me keq? Që maj, ka dek a? Mo keq? Që ka nomi? Nuk është këtu hiq. Ku është? Ka shku me mësu notin. Shefi me mësu notin? Po. Po ja 60 vjeç mi? Po, e që të bëthonë? Edhe shkodrani vjetër. Po shkodrani vjetër, po ka punu tonë jetën e vetë nëpër shkrepa, nëpër male, nëpër malcina, e? Po. Të shkar këtu, po jo donë vene i punës me mësu notin. Se dhe me këti din nota? Unë notin i dive se lek mos më lyp. Uuu, po ke po fyn ti mërë? Po kush lypi gjaty? Se puna notit. Mu në partia 4.000 lek të reja në muj, e ti më përmend mu lek, del jashtë. Marsh jashtë, shpejt, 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 shpejt. Ma së dze, se për rregullon edhe bashkë. Qa po bën? Unë po shdeshem. Prit sa të mylli derën. Myllë derën. Po ka puna tregtia. Urna, Hajde të shti. urna. Pa ti firmose më i burnesh, firmose. Hajde. Firmose. He. Po sa të vi unë për Bullgarie që s'ta s'po di. Oh, apo s'ka Bullgaria deodoranta. U, deodoranta, the. Trafuna, thuj. Trafuna. Fëzona. E këpuc me taka. Lugjincat gumu. Sa firmën e gjatë e paske maj zote. Urna, e gëzësh? Faleminderit. Edhe na ke ke kokra. E, e, e zotnis ndoshta. Si urdhër e zotnis, urdhër. Faleminderit shumë për te. Hajde, shumë faleminderit. Vesh ti ke me shku një tu edhe me vu një firmë edhe çdo gjë merr fund. Faleminderit shumë. Hajde, valla. Një shat mirë. Miru pash. Ja bëj halal. Inshallah po më hez marr biznesi, se ju thashë, një sharpa. Këtë zoti. E marrë, për malesh. A të kanë plaçkita? Plaçkit? Po. Kush të plaçkit sot mor zotni? Po unë jam ba kështu se du mu ba zotni, du mu ba tregtar. Tregtar lakuriq. Pa du mi fillu tregtin prej fillimit, prej as. Ku ke hallin? Me ma firmos me fillu punën. A, a, ke mësu notin në Mas ma përmend tash ti notin se pa të rregulloj edhe ty. Erdha. Këtu i sa rregullon, s'pas ke lënë gjë për rregullim. Ti me kujdes mos të shysh. Ti kam palos, ti kam ba gati. Ah. E kam gati. Se edhe licencën, tu prift të marë, po të liroj edhe kokën, Ua kam harru mos e gëzosh e ai. të baf të marë, e me shnet e me të mira, ka dalë herë, Urna. ti që ke da me u ba tregtar, a ke hap dyqan kum? Ja dyqan s'kam hap hala, dhe se prit të zot rrezikut. Bë me m'dalë edhe i firmë tjetër, a dyqani hapet vetë për zotin.